Fondet private shihen si një formë zgjidhjeje për mbështetjen financiare pas daljes në pension, por në Shqipëri në këtë skemë vetëm një numër shumë i ulët kanë zgjedhur të përfshihen. Në raport me forcën e punës, ne kemi 2.4% pjesëmarrje. Por edhe punojësit që paguajnë kontribute shpesh zgjedhin të tërheqin me njëherë kursimet, duke hequr të drejtën e një burimi alternativ të ardhurash. Rreth 90% e tërheqin fondin e pensionit me daljen në pension. Në parlament tashmë është paraqitur një projekt ligj ku kërkohet që të ketë lehtësira fiskale për kontribuesit që i marrin mbrapsht të ardhurat me këste, por edhe penalitete për rastet kur fondet kërkohen parakohe. Ligji parashikon që ata mund t'i tërheqin pa penalitet vetëm kur dalin në pension, pra kur mbushin moshën e daljes në pension, dhe në rastin e lehtësive në dalje, 2 vjet duhet i tërheqin me këste në mënyrë që të përfitojnë këtë lehtësi fiskale. Në qoftë se i tërheqin për para mbushjes së moshës së pensionit, paguajnë edhe tatimin e plot, paguajnë dhe penalitet që në varësi se sa afër moshës së pensionit është ai që i tërheq, penaliteti është 15, 10, 5 e kështu me radhë, pra shumë i lartë për të tërhequr para kohe. Kreu i AMF-së në raportim në komisionet parlamentare u shpreh se pjesëmarrësit në fonde private të pensioneve janë në një moshë mesatare 43 vjeç, ndërsa i shtoi se shpesh edhe kjo formë mund të bëhet e detyrueshme si një projekt që ka nisur edhe në vendet e Bashkimit Evropian.